Shembja teatrit kombëtar ishte sot teme një interpelance të kryeministrit Edi Rama me deputet të opozitës. Deputeti Arudina Ajdari tha se ndërtesa historike të teatrit kombëtar ishte një vlerë e madhe e trashëgimisë kulturore, por trualli i saj u vënë në shënjestër të grupeve që ndërtojnë kulla në kryeqytet ndaj e Shembën, duke rrezikuar jetën e artistëve që e ruanin dhe protestuan pajisht për ndërtesën prej më shumë se 2 vjetësh. Keni shkuar aty në 4:30 të mëngjesit. Në atë ndërtesë ka patur njerëz. Në momentin që ai teatër është shkatruar, ka patur njerëz në atë godinë, ka patur njerëz mbi atë godinë dhe ju prapë keni shkatruar. Duke bërë kështu një tentativë për vrasje. E shëmbët sepse ju duhet për të ndërtuar kulla. Ndërsa kryeministri Edi Rama e ndërtoi fjalimin e tij me thënie të artistëve shqiptar për të ilustruar me shprehjet e tyre nevojën që sipas tij ka kryeqyteti për një teatr të ri dhe gjendjen e rënduar të ndërtesës historike të teatrit kombëtar. Unë kam mbaruar fjalët e mia për teatrin. Nuk kam asgjë për të thënë dhe këtu thjesht do të shfrytëzoj këto 20 minuta për të lexuar fjalët e atyre që e kanë bërë teatrin, e atyre që janë teatri, e atyre që e nisën protestën për teatrin. Një numër i madh trupash policore ndërhyn mëngjesin e të gdhirë të 17 majit me forcë në mjediset e teatrit kombëtar për të larguar artistët dhe qytetarët që e mbronin pajisisht me praninë e tyre prej më shumë se 2 vjetësh ndërtesën historike të teatrit me shpresën për të frenuar planet që aty të ndërtoheshin kulla shumë kaqe nga kompani private. Menjëherë pas policëve ndërtesën e goditën mjetet e rënda të bashkisë duke hedhur rrafsh me tokën objektin që sipas organizatës Europa Nostra dhe shumë personaliteteve shqiptare ishte një nga simbolet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore kombëtare. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.